Ish ministri i transporteve Edmond Haxhinasto, aktualisht deputeti Lëvizjes Socialiste për Integrim, është nën verifikim nga prokuroria e krimeve të rënda në dosjen e rrugës Tiranë-Elbasan. Për këtë dosje krime të rënda shpallën masa arresti për ish-drejtorin e rrugëve Dashamir Xhika dhe dy ish-zyrtarët Alben Salite dhe Aksel Qurduka. Të tre ish-zyrtarët dyshohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre me fondet dhe projektet për rrugën Tiranë-Elbasan, me një dëm që prokuroria e përllogarit në rreth 80 milion euro. Krimet e rënda po verifikojnë nëse për të njëjtën dosje Edmond Haxhinasto e ka kryer apo jo detyrën si ministër. Burimet e Top Channel konfirmuan se ka dyshime paraprake, se pavarësisht kallëzimit të kontrollit të lartë të shtetit të vitit 2016 për keq menaxhim të projektit, Ministria e Transporteve nuk ka marrë masa. Por dyshimi më i fortë që po verifikohet është nëse vetë ish-ministri, pas shkeljeve të konstatuara, a ka urdhëruar apo jo ngritjen e një komisioni të brendshëm për vlerësimin e situatës. Për rrugën Tiranë-Elbasan janë depozituar dy kallëzime në prokurori, më i fundit i dorëzuar nga ministri Damian Gjiknuri në 12 dhjetor 2017, bazuar në një audit të brendshëm. Nga ky audit u evidentua një dëm prej 54 milion dollar. Pas hetimeve të prokurores Elisabeta Imeraj, të dielën gjykata e krimeve të rënda shpalli arrestin me burg për Dashamir Xhikën dhe dy ish-zyrtarë të tjerë. Por për Dashamir Xhikën në të njëjtën ditë gjykata e Elbasanit konfirmoi një tjetër masë sigurie me burg për dosjen e rrugës Elbasan-Gjinar. Në këtë seancë gjyqësore ishte i pranishëm edhe ish-ministri i transporteve Haxhinasto, për të mbështetur jo vetëm ish-varcin e tij, por dhe një ish kandidat për deputet të LSI-s në qarkun Elbasanit në zgjedhjet e fundit. Burimet i konfirmuan Top Channel se edhe dosja rrugës Elbasan-Gjinar do të sillet te krimet e rënda për të bashkuar me dosjen e rrugës Tiranë-Elbasan. Gjatë javës Dashamir Xhika do të dalë për njohje me masën e sigurisë edhe para krimeve të rënda. Pyetja që shtrohet sot është, sa larg do të shkojë ky hetim?